E di që je nervoz, e di që ju dha, e di që po shpurdhin, po s'kan ku ja mojnë. Mujnë me piskot sa do. Edhe veç vonim se pështim s'ka. Me neve ka marrë fund ajo rroga vogël, fitimi madh, e për drejtësin e kemi vettingun, prokurorinë e re speciale për krim të organizuar e korrupsion dhe sidomos byron për konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Ne dëshirojmë që të punojmë sa më shumë, por puna ka nevojë edhe për drejtësi. Me neve ka marrë fund ajo rroga vogël, fitimi madh, por tash të gjithë ata që nuk mund ta shpjegojnë, arsyetojnë qysh e kanë bo pasurinë, që nuk ju përputhen të ardhurat me pasurinë që kanë, duhet ta kthejnë në shtet. Dhe këtu nuk ka kompromis. Edhe veç vonim se pështim s'ka. Mujnë me piskot sa do. E di që je nervoz, e di që ju dha, e di që po shpurdhin, po s'kan ku ja mojnë. E me vjedh nuk bën. E kush ka vjedh do të ndëshkohet, plus do t'i kthehet pasuria shtetit. Se ajo që ka qenë të gjithëve nuk mund bëhet e dikujt.